Vjojnë hetimet për të zbardhur vrasjen dhe groposjen e 50 vjeçarit Pëllu Meta, ngjarje e ndodhur më 10 shkurt në Shëmblash të Durrësit, por që u zbulua vetëm më 22 shkurt dhe që vazhdoi me arrestimin një ditë më pas të tre fëmijëve të viktimës. Pas dryshimit të dëshmisë së hyqertës që mori përsipër vrasjen e babait, grupi hetimor shpret i bindur se nuk ka më asnjë dyshim për autorsinë e krimit. Të paktën nga veprimet procedurale të deritanishme rezulton se frasësi i dyshuar është djali i tij, Hysen Meta, djali i madh. E vetmja që ende e paqartë për grupin hetimor mbetet motivi kryesor i kësaj ngjarje. Dhuna në familje, qoftë dhe vetëm ajo psikologjike, e shoqëruar me episode dhune fizike të erpaseshme ndaj nënës, siç dëshmohet dhe nga blerina dhe vajza e saj arrestuar, konsideruhet motivi që kanë nxitur frymën e urrejtjes ndaj babait, duke çuar në planifikimin e vrasjes së tij. Pesha e përgjegjësisë nga dëshmitë dhe provat e deritanishme bie mbi Hysen Metën dhe motrën e tij Hyqerta. Të dy kanë qenë të pranishëm në krim, por roli i nënës së tyre, Blerina Meta, konsiderohet ende kyç në këtë ngjarje kriminale.